Edhe 3 ditë është afati amnistisë së dhënë nga qeveria për faljen deri në masën 80% të kamatvonesave për konsumatorët e energjisë elektrike. Kjo ka bërë që radhët në zyrat e kujdesit ndaj klientit të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike në qytetin e Korçës të shkojnë me qindra persona të cilët vinë në toqë në orët e para të mëngjesit pas bardhur ende dita. Ndërkohë nuk kanë munguar rastet kur persona të ndryshëm përpiqen të bëjnë pagesën me mik, siç është rasti i këtij të riu, që është fiksuar nga kamera duke bërë pagesën në shkallët. Qytetarët kërkojnë shtimin e sporteleve dhe zgjatjen e afateve. Kam 5 ditë me radhë vi këtu për të paguar kamat, i kanë paguar, po i kanë ngjan lekat ata të parët edhe tashi se gjejmë dot. Kërkojmë të paguajmë atje ku jemi në komunë. Po shtohen në qëse ka mund si të shtohen edhe ka mund si shumë të shtohen, jo s'ka. Ndërkohë edhe në zyrat e operatorit të shpërndarjes së energjisë në qytetin e Lushnjës paraqitet e njëjta tablo, teksa radhëve të gjata nuk është përgjigjur me shtim të sporteleve. Pamje nga zyra OSHE-s nuk ka nevojë për koment, ndërsa ankesat e qytetarëve nuk kanë të sosur. Sa kohë keni në radhë? Unë kam 3 ditë. Qërri këtu, par dje e kanë marrë emra, emra nuk figurojnë fare aty. Vina jo policia që punon aty, hapu thënë se dëfute dhe vend shtyme në të. Më kanë zrur aty, më kanë ngritur njësë për kraj, më kërmu një 5-7-5 vjeqë. Pa që ka mund si të bedh me numra jo, të marrë numri në radje, edhe 30 jetë, jo aty me radhë. Se prisni këtu të që? Për pagur ato faturët, kamat bonesët që kanë ato ato. Edhe abonentët debitorë në qytetin e Beratit në përpjekje për të përfituar nga fati i vendosur nga operatori shpërndarjes për falin në 80% të kamatvonesave dhe pagesën me kostet të debis në masën 25.000 lek, janë drejtuar në sportelet e operatorit të shpërndarjes e energjisë. Kjo ka shkaktuar kaos në zyrat e kujdesit ndaj klientit, teksa pamjet nuk ka nevojë për koment. Sakaj, qytetarët kërkojnë në masë shtimin e numrit të sporteleve. Unë kam 12, kam marrë 1 radhë, jam asgërbojnë, kam marrë të radhë, a i së futaj, putë të këtë do, herë njeri futi aty në radhë, njeri në tura, kam disa ditë, kam dje isha, një disa një isha, për dita dje isha, e dhe gjithë, ditë e premë të isha. Unë kam një javë që vi për qarkë, jam një rrisëmur, jam diabetike, jam me zemër, jam me gjitha të zezatë. Të vi unë të ri një avë këtu dhe vi punktin në sjelin, nuk është e mirë. E njëta tablo paraqitet edhe në zyrat operatorit të shpërndarjes energjisë në disa qytete të vendit.